Shkreti kena pas split screenat sidomos në televizor. Është një efekt shumë i mirë, që mundesh mi kallëzu 2-3 aksion ose 2-3 ngjarje me të njëjtën kohë, me një ekran. Zakonisht na ka rënë me po kur të folin dy njerëz në telefon, që qesin njërin onën e djathtë, njërin onën e majt. Edhe unë çata kam e kallëzu sot. Edhe i dyti efekt më kon me i bë për shembull 3 split screena kur jeto e bë për shembull ndaj travel vlog ose thjesht do me qit 3 video me një screen. Këta kena me bën Premiere Pro, mas pori pe bojnë ato folin në telefon. Ok, e morëm për shembull videon e parë, që është kjo çika këto. Edhe videon e dytë e kena çet djalin çto. Edhe pe llogaritëm që këto dy kanë me folën me veti, doni me qit një për një videot normal. Pe nolëm një herë të djalit, edhe po mirëm veç me këtë çikën. Tash shkojna te effects këtu, edhe e lypum crop efektin. Ta mundi me bën 2-3 mënyra, po ne pja kallëzoj njënën. Edhe e bën drag and drop te videoja, edhe shkojmë te effect controls këtu, edhe tash këta duhet me prej na që me qit onën e majt ose onën e djathtë. Por me prej fix i vjen, do me thonë leftin me bo 15% edhe rightin me bo 35%. Që kur bëhet 15 plus 35 i vjen 50% që është prej video. Nuk do me thonë që mu konë që të dyja fix qëtë numër, se nashta kësoj qikës ti nuk do në mja prej flokt, më nësht me bo për shemull 10 qëto, po tani këtu më nësht me prej 14. Pe kuptoni esencën se që shkën. Unë e peleo 15 me 35, edhe krejt që ka ju vyet me bo tash është me shku këta me ngre onën e majt, deri sa mo nuk shihet. Deri këto. Edhe tash kur të aktivizojna këtë videon tjetër, i bjen që kjo hup, po na mujna veç me qitë për mi, edhe dhe me thonë shihet. Tani të kjo tjetëri më nësh me shku me pozicionu që shdohet, edhe për shembull me afru, ta man që shti vjen mirë. Edhe për shembull këtë dyja më nësh milion që shto llogaritet si një split screen, ose për shembull mes më nësh me bo një border, ose një kufi të bardhë, të koq, të zi, çfarë dush. Çish mujna me bo këta, është me shku te kjo pen tool, me selektu, edhe për shembull këto, nëse keni qështu fit, nuk ju lem për mi me punu, kështu që mundi me bo 10 ose 25%, edhe që ta e afron qështu, edhe e klikon një herë këto në mes, tani e man shiftin trust për me bo kjo drejt, të më thonë nuk ja huq heq, edhe ta shkon te graphics, te edit këtu, edhe më nësh jo me lon fill këtu, po mujna me bo me stroke. Tani qëtë stroke-in, për shembull më nësh me alon një numër, unë e pjalon 20, ose hajde që 30. Edhe tash dhe me thonë, jena në regull, na ka doll video me një border të bardh mes, gjyrën më një me ndryshu qëfare dëni ju, unë e për shembull e kom bo të bardh, ti më nësh me lon të kuqe, ose pe kupton, lejlën gjyre. Që e ke qysh me bo split screen telefon, tash e na të bo edhe qysh me bo split screen 3 video me nja. Tash dhe me thonë, videon që kam e lon në mes, e lon on top, se që ashtu na vynë, edhe tani 2 video që kanë me kona për qosha, i lon nërfuni, ose që pi bjen poshtë, edhe shkojmë tash te effects, edhe e lypum radial wipe. Po ju me morë këtë tjetërën radial wipe që është poshtë këtu, po e morëm te obsolete radial wipe, se kanë dallim të dyja, edhe e lëshojna te videoja e parë këtu, që kena me lënë në mes, edhe dhe me thonë e bojna 2 herë e lëshojna, se na vynë 2 herë me punu me ta. Edhe te radial wipe i parë, te transition completion, e bojna 50% qëto, edhe start angle e bojna 130 shkallë, që mi ardhë prej në qash. Edhe këta për shembull mujna me e kallëzu sakt se ku po dojna me na lënë qëtë pjesë, dhe me thonë dojna dikon deri qëto, edhe te dyta mujna me bo 50%, edhe këto me bo start angle minus 50%. Edhe dhe me thonë kjo e ban një ndarje si në kand. Edhe tash këta për shembull e qojna përpjet deri sa na dojna me e po deri dikon. Për shembull, sikur në këtë rast. Me të parë nuk kry, po më pëlqen kjo pjesa në mes. Tash mjeru me videon që është në onën e djathtë. Edhe për shembull shkojna veç e ripozicionojmë ta se ku po dojna me qitë. Sikur në këtë rast që shto po më pëlqen. Po tani përshijet për shembull që ke pjesa poshtë qëto ku neve nuk pëna vyët. Edhe qka bojmë na, mujna me bo me mesk, shumë letë është. E selekton këtë videon që është e djathta dhe me thonë. Edhe shkën të maska këto. Edhe e shtrin veç që aty ku të vynë ty. Që këtë pjesën poshtë mos me e qitë. Që shukon ma herët, që shubo tash. Pe kuptoni esencën. Edhe videoja e fundit që është onën e majt, edhe këta mujna veç me ripozicionu, që të dikon, që kaq, të trijat i kena qitë me një screen, nuk do me thonë që më nësh me lon qëta veç fix me qëta numra që shikom lon one, po më nësh me i rrit halo ma shumë, sikur për shembull në këtë rast me çu këta ma nalt, edhe këtë tjetër ma poshtë, këtë kjo varet prej preferencave tua. Çka kisha dashur unë me shtu, me bë një border të bardhë në të dyjat, qysh mujna me bë ata, me shku te pen tool prap,
edhe me shku këtu me kliku në qësh, edhe me kliku këtu poshtë, po e bojna 25% që me mujt me po ma mirë, edhe do më thonë i vjen qëto. Tash e kena të kuqe për momentin, për me shku me ndryshu, shkojna te graphics, edit, edhe te shape këtu, këta e bojna të bardhë. Edhe tash për me shtu edhe një vi këtu, nuk mujna veç me kliku direkt, se na e kop edhe këtë efektin që kena bo ma herët, po klikojna dikon qëto onash, që me hek selektimin prej qasoj grafikës, edhe me shku prap të kjo, që aty nja, edhe qëto posh nja, edhe prap me selektu jashtë, edhe dhe më thonë jena në regull me 3 video me një frame edhe del shumë fort. Masa ne këtë grafikën, do një me ngrejnë fillim këto, edhe me që u deri në fund video sot e keni jo. Për shemëll, unë e kam deri qëto, edhe që të 3 i pres, edhe dhe më thonë video finale është që kja. Tani format ju mëni me ndryshu ka doni, mëni me eksperimentu me videot e juve. Edhe që ke video shpresoj që ju ka pëlqy, nëse ju ka pëlqy bëne like, po që dënë edhe mi bashku channelit për ma shumë kësi tutoriala, bëne subscribe edhe na shim në video në ardhshme. Peace out!